Tashmë Shqipëria zyrtarisht merr statusin e kandidatit në Bashkimin Evropian, pasi 28 krerë të qeverive të vendeve anëtare kanë firmosur unanimisht dokumentin që vulos këtë proces, që vendi e përmbylli pas 5 vitesh. Nga samiti i Brukselit u theksua se tashmë Shqipëria ka përballë sfidën e hapjes së negociatave për anëtarësim, por për këtë sistemi drejtësisë dhe lufta ndaj korrupsionit janë primare. Nga Brukseli, gazetarja e një report na informon. Sot kjo që është finalizuar, duke i dhënë vulëm, pra më në fund, Shqipëria ka marrë statusin e vendit kandidat. Tashmë, ajo që ka i mbetet Shqipërisë është puna për të çelur negociatat. Kërkohet konsensus nga të gjitha palët, dialog mes palëve politike. Pra dialog dhe vetëm dialog mes palëve politike, lufta kundër krimit dhe korrupsionit dhe detyrat e tjera që Bashkimi Europian ka dhënë Shqipërisë për të çuar përpara reformat. Më 24 qershor, ministrat e jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian kanë dhënë dritën jeshile për statusin pas rekomandimit të raportit të Komisionit Evropian. Presidenti i Komisionit Manuel Barroso do të jetë në Shqipëri më 30 qershor për të mbajtur një fjalim në kuvend. Përpara Shqipërisë dhe rrugës së saj të integrimit mbeten 5 prioritetet kyçe të Bashkimit Evropian: lufta ndaj korrupsionit e krimit dhe drejtësia reformuar. Ndërkohë ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka përgëzuar vendin për lajmin duke u shprehur se Amerika do të vazhdojë të punojë me popullin shqiptar ndërsa ajo ecën përpara.